Historia e studentes 24 vjeçare, jeta një prostitute luksi. Ajo ngriti supet, ripat e holl të fustanit të zi, shtoi të kuqin e ndezur në buzë dhe me një buzëqeshje të ndrojtur vështroi imazhin e saj në pasqyr. Mashkulli përballë saj ndoshta nuk e kishte vënë re veshjen luksoze, edhe pse ajo qëndronte përballë tij. Pak rëndësi kishte ky detaj në takimin e tyre, sepse ai kishte nisur ta zhvishte me nxitim, sepse për këtë qëllim kishte udhëtuar nga Parisi drejt saj. Kishte paguar një çmim të shtrenjtë jo për të si individ, por për gjithçka të shtrenjtë që rrethonte jetën e saj. Ai ishte klient i radhës dhe ajo vendosi të ishte shoqëruesja e tij e seksit. Aroma e parfumit francez shpërndahej në dhomë, ndërsa ata u takuan në një suite hoteli super luksoze për të vazhduar eksplorimin e njëri tjetrit sipas mënyrës së tyre. Prostitucioni në Indi është i palishëm, por ka miliona vajza pa fat, që janë të detyruara të ushtrojnë atë. Ka një rritje në mas të numrit të femrave që tregtojnë vullnetarisht trupin e tyre. Njihuni me Kajal Verma, 24 vjeçaren simpatike që ndjek studimet e larta në një prej universiteteve më prestigjioze në Delhi. Dhe para se të nisë arsimimin e saj, ajo kishte gjetur punën e saj perfekte që ofron orare të përshtatshme dhe shumë para. Unë i përkas një familje të klasës së mesme, nga India e Veriut, dhe nuk mund të përballoj një jetesë pa punuar diku. Shfrytëzoj kohën time të lirë për të fituar disa para, tregon ajo. E ndërsa fletë mba në duar celularin e ri, ndër më të shtrenjtë të prodhuar kohët e fundit. Ne jetojmë në një shoqëri që gjykon njerëzit me profesionin e tyre. Një mjek ose inxhinier konsiderohet një profesion shumë i respektuar, ndërsa një piktor ose një balerin mund të mos vlerësohet shumë për zgjedhjen e profesionit. Një vajzë që qëndron në shtëpi gjatë gjithë kohës konsiderohet si një grua ideale, ndërsa ajo që kthehet në shtëpi vonë i bën të gjithë të spekulojnë dhe të thashë themojnë për të gjatë gjithë kohës. Le të mos përfshihemi mandej në diskutimin për atë se çka shoqëria mendon rreth një vajze që zgjedh të bëhet prostitut. Kajal është një nga ato prostitutat e luksit me një çmim të lartë, që ka hyrë në këtë profesion me zgjedhje dhe nuk kanë asnjë shqetësim rreth saj. Ju shisni trupin tuaj, ne shesim trupin ton. Shoqëria jon është ende shumë gjykuese. Nëse një djalë dhe një vajzë pasi njihen përfundojnë në një raport seksual bashk, është diçka e pranueshme. Por nëse djali paguan që vajza të bëj seks me të, është jo etike. Pse ky diferencim, thot ajo. Në klientelën e saj përfshihen burra biznesi, inxhinier, avokat, mjek, arkitekt dhe të tjerë me prejardhje të arsimuar. Kajal mendon se asnjë profesion tjetër nuk do t'i kishte ofruar një ekspozim të tillë. Ajo kohët e fundit shkon në një udhtim të paguar në Australi me një nga klientët e saj, i cili e prezantoi atë si të dashurën e tij. Kajal ndjen se puna e saj është shumë më tepër se sa thjesht një marrëdhënie seksuale. Unë duhet të jem në tregon ajo. Dhe natyrisht, unë shpenzoj një shumë të mirë parash çdo muaj për të qëndruar në formë perfekte fizike dhe kujdesem edhe për lëkurën time.